dhe sigurim dhe nga trupat e këforit, por ajë se shfa ka ndodh me 24 shtator të vitit të kaluar, agresionin e Bansk, se shpesh herë është përmend fjale si sulm terrorist, u më dhe që ka qenë bi gjitha një agresion për ta për të bërë aneksion, për ta pushtuar, okupuar dhe bashkuar këtë pjesë të territorit të Kosovës me territorin e shtetit sërb, të rëgonë që në jetën politike sërbë edhe 25 vjetë mas luftës, territori, ambicet territoriale dhe jo njerëzit janë prioritet i politike sërbë, se sulmi nuk ka qenë një sulm i thjesht paramilitar, ka qenë një platformë politike e cila po shihet qartë që është edhe më tutje në tavolinë. Dhe ngjarja e Banskos për më shumë të rëgonë që 25 vjetë mas luftës, ne nuk kem një marveshje pache të qëndrushme mes Kosovë dhe Serbis, më shumë është një armpushim. Më shumë është një lajë armpushimi, se sa një pache të qëndrushme. Prandaj edhe kur fola për atë se sa e rëndësishme është antarësimi i Kosovës në NATO, ka të bëj edhe për ta ndryshuar këtë paradigmë, për ta përmbyllë konfliktin, se lufta ka përfundu. Po konflikti Kosovë-Serbi është më tutje endë gjallë, dhe në këtë drejtim e shoh situatën të vështirë dhe komplekse. Nëse të bëjë një bilancë i këtyre 25 viteve, zotë Jodhaj, qëfar duhet ishte bërë më mirë dhe më shpejt, se nxirren edhe mësime ka dhe reflektime që kalojnë hap pas hapi, qëfar duhet ishte bërë ndryshe? Mbi gjitha, mendoj që në këto 25 vite dhe fundit, Kosova e lirë dhe Kosova e pavarur është arritje më madhe e popullit shqiptar. Dhe të pas pavarësisë e Shqipërisë 1912, ne në fillim të këti shekulli dhe ju të tjere në fillim të shekulli kaluar e kem ngritje në histori. Ka mund të bëhet më shumë, por ndryshuan situatët ndërkombëtare. Që ka unë të shuj me fatë popë në shqiptarë në Balkan, po dhe shqiptarët në Kosovë, është që ne arritëm para këti ndryshimit të fundit geopolitik, ku rendi botëror ishte liberal, demokratik, në nëdheqët të shtetë bashkuarat e Amerikës, kur Amerika ishte superfuqi botërore. Në këtë ngritje të Amerikës, ne arritëm që ta shumë edhe ngritjen dhe lindjen dhe krijimin e shtetit të Kosovës. Po, lindja Kosovës i shtetë sovran dhe i pavarur ka qenë një procesi vështirë, se një pjesë madhe njëzve nuk e kuptojnë edhe mënyrën sësi dhe karakterin dhe rëthanat specifikën cilat ne jem kryuar si shtetë sovran dhe i pavarur, se ne shpadhëm pavarësin, por Rusët dhe Kinezët e kundrështuan miratimin e pakus atisarit në këshilë të sigurimit të OKB-së dhe Kosovë mbeti jashtë sistemit ndërkomtar, po të ishte pjesë e OKB-së, e sistemi ndërkomtar, po më dojë që situata në veri të vendit, raporti jonë me Bashkimin Evropian, ku edhe më të utje 5 vendet se ka njoftë Kosovën, raporti jonë me NATO-n, raporti jonë me rendin ndërkomtar, do të ishte krejt tjetër. Po, por nëse mendojmë që Kosova është ende në sankcione nga Bashkimi Evropian, dhe nëse mund të flasim për dy element të vetëm, pse jemi në këtë pikë? Pse Kosova është në këtë pikë? Është situatë e cila nuk mund të spjegohet me dy të fjali. Mendoj që përgjigjen kryesore, pse ne jemi në këtë pikë, e ka ndërmjetësit evropian. Edhe Borel, edhe Lajçaku, të cilët para dy vite doli me një plan që ishte marveshje e Bruxellit, dhe cila realisht nuk arriti që të normalizon raporte mes Kosovës dhe Serbisë, për kundra zi, duke që në dialog, ndodhe aje se që fa ndodhe në Banskë. Do të përgjithë kryesor, unë shë Bashkimin Evropian, së dyti ka qenë përpjekje Serbisë, dhe është përpjekje e vazhdushme Serbisë, që Kosova në fakt ta thelloj hendekun me Bashkimin Evropian, ta thelloj hendekun me përëndimin, të shijë si një shtetë antipërëndimor, dhe ka qenë një luftë hibride
e menduar mirë kundër Kosovës, në mënyrë se si është përdorur situata në veri të vend, dhe së treti përgjësia është e kryeministit Kurti, i cili ka ndjek një politikë të gabuar në raport me situatën e veri të vendit, i cili nuk ka qenë dhe nuk vazhdon të mbetët kredibil dhe i besushum para partnerëve evropian dhe amerikan. Pa. Dhe për mua është absurde si dikush i cili ka qenë për 15 vite në qeveri, dy mandate ministër jashtëm, kur unë kujtoj rolin që ka pas Washingtoni, determinus pa. Në shpallit e pavarësisë Kosovës, në përmbyllen e këti idealit tonë, rolin që ka pas Bashkimi Evropian në shëndërtimin e Kosovës, dhe da është 2004-ën, ta shoh Kosovën e cila është sankcionuar nga Bashkimi Evropian dhe izoluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por, zëtë Jozaj, nëse do të identifikonit gabime që i kanë kushtuar Kosovës nga ana e kryeministrit Kurti flas, cila do të veçonit? Unë nuk flas këtu, sikur se mund duket